18 pacient kanë përfituar proteza ortopedike falas nga Spitali Rajonal i Durrësit. Gjatë vizitës në këtë spital, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqi atakoi njërin prej pacientëve që ka përfituar falas protezën ortopedike, ndërsa deklaroi se buxheti i këtij spitali për këtë vit, për sa i përket protezave ortopedike që do të ofrohen falas, është 100 milion lekë. Edhe në Spitalin Rajonal i Durrësit, prej disa muajsh po vazhdojmë të mundësojmë plotësimin e nevojave në shërbimin ortopedis, qoftë për trauma, po qoftë edhe për nevoja që kanë pacientë ndryshëm, me protezat. Ky spital këtë vit ka një buxhet rreth 100 milion lekë për protezat, dhe është pjesë e paketës madhe prej 1.8 miliard lekësh që këtë vit do të shpenzohen për protezat në Tiranë dhe në disa spitale rajonale. Ndërkohë që doktor Neritan Myderizi, shef i shërbimit të ortopedis në Spitalin Rajonal të Durrësit, prezis është hera e parë që në vendin tonë po përdoren protezat të cilësie kaq të lartë. Këtë vit ne arritëm të realizojmë protezat të cilësie bashkohore dhe numri i pacientëve që kanë përfituar endoprotezim të paktën këto muaj të funit është ke 18 pacientë që kanë marrë shërbimin e tillë. Nga ana tjetër, mjeku ortoped pranë Spitalit Rajonal të Durrësit Redi Hoti nënvizoi se materialet ndihmojnë në riaftësimin e shpejtë të pacientëve, ndërsa i gjithë ky shërbim ofrohet falas për të gjithë ata që kanë nevojë.